Ka kaluar një vit nga stuhia që rrëzoi këtë vind shtëmallrave në portin e Sarandës. Një pjesë e molit të marinës është e bllokuar. Kjo situatë nxori në protest peshkatarët. Ata thonë se nuk kanë ku të ankorojnë anijet e tyre. Qëllimi i protestës sotme është që shteti të vërdorë të ndihmojë peshkatarët e Sarandës për të hequr këtë vind që ne rrëzuar këtu e një vit dhe të na zhbllokojë patjetër një pjesë të molit të marinës. Pronari i një anije thotë se porti i peshkimit në Sarandë është kthyer në një vend me turinash, për gjendje në të cilën ndodhen kërkojnë ministrin. Jemi në sezonin e dytë të dimrit, i cili porti nuk ka darë për zot vingji të rrëzuar. Duam që në mënyrë më urgjente i nderuari zoti ministër që për llogarin ton duhet ta shkeli një herë fizikisht portin e Sarandës, sepse po të shikosh nga gjitha anët në portin e peshkimit të Sarandës, jo mungojnë të gjitha, po është kthyer në një port mbeturinash e hedhje plerash. Mjetet e lundrimit rrezikohen. Ato mund të marrin zjarr, thot Pëllum Canaj. Në asnjë vend botës nuk ndodh kështu që edhe dy anije të rrinë bashkë, jo më 15 janë këtu. Njëra mund marr zjarr, e të gjitha mund i gjesh shkrum të nesër. Ankesat e tyre të përditshme nuk i ka marrë kush në konsiderat. Drejtuesit u kanë thënë se porti do të ketë prioritet, por pronarët e anijeve tregojnë se situata është alarmante. Ata thonë që ne jemi në program ristrukturimi, dhe do të shikojmë da kemi një përparësi. Por ne nuk shikojmë që këtu të ketë një përparësi për kërëse gjendja kaotike që ka qenë e prerë. Gjëra me elementare, mjetet e peshkimit janë fare të pasiguruara. Janë të zbuluara për para çdo lloj kohë të keqe. Urdo 10 anije porin, 12 anije porin njëra mbas tjetrës. Jo vetëm në Sarandë, por dhe në Durrës. Vlorë e Shëngjin, për peshkatarët problemet janë të shumta. Shumëherë janë organizuar protesta dhe janë shtruar kërkesa. Por gjendja e tyre mbetet e njëjtë.